çdo gjë keni paguaj. Tu nuk paguhet kjo sepse e kanë e kanë me tek këta, e kanë me individuale. Ndërtimi i aksit rrugor Thuman Kashar ka hasur kundërshtime të bizneseve. Andi Gjoka, biznesmeni luleve në Thuman, ka reaguar ditën e sotme duke penguar punonjësit te Gener 2 për të vijuar punën, pasi kërkon që të shpronsohet për pronën e tij, por edhe për biznesin të cilin e posedon në tokën e tij. Aty ku do të kaloj edhe aksi Thuman Kashar. Jo me mu s'ka këtë diskutua si herë, këtë diskutua me hajduta, jo me mu! Asë si gjonë s'ka këtë diskutua me mu! Gjoka thot që nuk kundërshton ndërtimin e rrugës, por kërkon që të marrë dëmsh shpërblimin si që duhet. Pasi me këtë biznes ka 25 vjetë që mban familjen e ti dhe të banorve të zonës, dhe deklaron se nëse nuk merë zide, a i du të largohet sërish nga Shqipëria në emigrim. Po na prish luret, po na prish biznesin. Dhe s'po na len rrug dalje që shkrim të biznesi tjetër. Ne jemi shqiptar, po jemi sklever. Dhe gjatë du të adim. As nuk na kanë shprënsu, po na dhunojnë pronat, po i dhëmë dhe herë. A ka shtet, a ka ligjë. Na thuni ose t'hikim për Shqipëri e fare, t'i lajmë dhe t'zhdukni. Kam 25 vjet me këtë biznes. Kanë marrë lek për hardhia rushi, për misër, për grur, për plepa, për ferkatës, i kanë shprëncu. Njërnit babës e tjetët nëndës, për i thamë. Merni masat shteti, kush është, ka shtet, as ka shtet. Ka litë zbatus. Pa ka ardhe policia, policia mbron firmen. Se dhe unë jam, aja është firm e madhe, unë jam i vogël, dhe me thamë mbron të madhin. Dhe unë i kam bëgë kalzim penal pa 10 ditë shtoj futkov në skavatojt edhe vazhdojnë ato, sepse janë të fuqishëm ato, janë oligarkë të mdoj, shkallmojnë venin, s'pysin për bizneset, s'pysin për shpronësimet. Për këtë aks rrugor dhe pikrisht për çështjen e shpronësimit, kanë protestuar për javë me radhë dhe banorët e Bërxullës, të cilët kërkojnë një shpronësim të banesës por edhe të tokës së tyre, sipas çmimit të tregut.